Ministria e Shëndetësisë njofton se janë konfirmuar edhe 26 raste të reja me koronavirus në vendin ton, por asnjë rast i ri në Gostivar. Sipas qyteteve, në Shkup janë regjistruar 4 raste, Kumanov 11, Prilep 3, Tetov 4, Veles 2, Koçan 1 dhe Probishtip 1. Me rastet e fundit, numri i personave të prekur me virusin korona në vendin ton shkon në 854. Drejtori i Spitalit të Gostivarit Jakup Jakupi, pas mbledhjes së radhës të shtabit të emergjencës në komunën e Gostivarit, raportoi për situatën e fundit epidemiologjike me koronavirusin në këtë vend. Ai tha se nga fillimi deri më sot janë bërë 143 testime dhe numri i përgjithshëm i të infektuarve mbetet në 8. Disa prej tyre tashmë edhe janë shëruar. Prej numrit të përgjithshëm, 3 janë punonjës shëndetësor, ndërsa priten rezultatet edhe për 6 testuar të tjerë. Prej fillimit të situatës, ne kemi të testuar në qytetin tonë gjithsej të 143 raste. Nga ata, 45 janë të testuar edhe punonjës shëndetësor, edhe 40 raste janë të testuar punonjësit të cilët janë në institutin epidemiologjik këtu në Gostivar. Nga këto punonjës shëndetësor, 36 raste janë negative, 3 kanë dalë pozitive për fat të keq dhe 6 janë në pritje të rezultateve. Kjo është gjendja momentale në sa i përket testimeve, ndërsa sa i përket të infektuarëve që nga fillimi gjithsej janë 8 raste, nga të cilët disa nga ata janë të shëruar dhe janë të lëshuar në shtëpi. Nga këto 8 raste, 2 raste janë nga personat të cilët kanë qenë në karantinë në regionin e Mavrovës, të cilët janë hospituar këtu në qytetin tonë, janë testuar dhe njëkohësisht janë kthyer në vendet e tyre ambë, si që është në Veles dhe Berov. Nga qysa, dhe më thënë, janë 3 të punësuar mjekësor, njeri nga ta është edhe punonjës i institucioni për shëndet publik, i cili rezultoi pozitiv, pastaj në kontrolën tjetër rezultoi negative dhe pritet që këto ditë të miret edhe testi i tretë dhe do të presim testimin dhe do të shohim se çfarë rezultati do të na japë kjo. Ai nënvizoi se në spitalin e Gostivarit puna po vazhdon pa pengesa sepse janë ndërmarrë të gjitha masat sipas nevojës që po shfaqet, ndërsa theksoi se organizimi i punës në turne u ka ndihmuar që të gjitha repartet të punojnë pa ndërprerë. Kjo në kuptimin që nëse një antar i një turni infektohet, të tjerët të shkojnë në izolim shtëpiak, por grupe tjera të vazhdojnë punën pasi kryhet dezinfektimi dhe ndërmerren të gjitha masat që të mos rrezikohet shëndeti i personelit mjekësor. Përndryshe të gjitha masat, domethënë miren në kontinuitet me nevojën, sipas nevojës ashtu edhe është i organizuar puna në spital, domethënë edhe paraprakisht u informova se punët janë të organizuar në grupe, që eventualisht nëse ndonjëri nga grupi është i infektuar, atëherë grupi që është bashkë me ta shkon në izolim shtëpiak dhe vjen grupi tjetër për të vazhduar punën në repartet e spitalit, që asesi mos ndodhe që ndonjën nga repartet e spitalit të bie deri te izolimi mbyllja dhe qytetarët e Gostivarit të ngelin pa ndonjë shërbim adekuat të cili do të kishin pas nevojë gjatë periudhës së cilës është në vazhdim. A e sjaron se të gjitha ta që kanë pasur kontakt me personelin shëndetësor që deri më tani janë konfirmuar si pozitiv ndaj testimit, janë në izolim shtëpiak, por se kjo nuk ua ka penguar mbarvajtjen e punve, sepse edhe numri i pacientve që frekuentojnë spitalin është reduktuar dukshëm. Kjo pas vendimi që solën autoritetet spitalore që të pranohen vetëm rastet urgjente, ndërsa për kontrole rutinore, pacientët të drejtohen tek mjekët AMë.